Goditet një tjetër rast I veprimtarisë kriminale të dhënies së ndihmës të kalimit paligjshëm të kufive kundrejt shpërblimit. Kështu nga policia kapet duke transportuar 13 emigrantë paligjshëm, një shtetas dhe më pas ai vjet në pranga. Shërbimet e stacionit të policisë kufitare në Kapshticë në bashkëpunim me shërbimet e Frontex, specialistët për hetimin e narkotrafikëve dhe trafiqeve të paligjshme në drejtorinë vendore të policisë në Korçë, në vijim të operacionit të koduar Perimetri, kanë goditur një tjetër rast të aktivitetit kriminal të dhënies së ndihmës për shtetas të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt shpërblimit, si rezultati I të cilit u kapja dhe arrestimi në flagrancë I shtetasit ML, 35 vjeç, banues në Bulgaricë Korçë. Shtetasi më sipër u kap nga forcat e policisë në fshatin Vishocic, Devol, duke transportuar me një mjet tip kamionçin 13 emigrantë të paligjshëm, të cilëve kundrejt shpërblimit ju kishte premtuar kalim drejt vendeve të BE-së.